Вроде ради, что я шкрывал на Facebook, я дюфяли рафиксал ситуации. А мендай, что ай профессори duke qenë një njëri jashtëzakonisht punëtor me ti pare ju të zakonshme me një vullnet të jashtëzakonshme një karakter për një luftarit betejash i cili në raport me balidin kombëtar të Kosovës ka qenë i paluhatshëm në të jetë këmë gëllës. Kështu që më duke se kjo këto rathonat cilat jemi sëtë kanë kontribu që ne studentët ti, valerin të ti, mështë të shohim në dorëzimin e ti të parë dhe të fundit një njëri cilin e kemi pas shambull për këto 19 vite. Ne nuk i mësuar po ata asnjëherë të dorëzojnë. Jemi mësuar po në gjitha situatat me një kurajo, me një frymëzim të jashtëzakonshëm. Kështu që në një farë forme, sigurisht është të jetë dhimbshme për secilin prej nesh. Që në momentet e fundit fizikisht nuk mundemi qëndru pranë, po më besoj që kjo ka qenë në shtalë dëshira ti që mos me pa ne në dërzimin e ti të parë atë fundit.